Serbia nuk do të njohë Kosovën derisa Aleksandr Vucic të jetë president. Kështu ka deklaruar vet kreu i shtetit në një intervjist për televizionin Serb Përva. Derisa të mbajnë zjedhjet presidenciale dhe parlamentare në Serbi në vitin 2022, nuk do të ndodhë njohja e Kosovës. Më pas është populli që do të vendosë, është shprejur Vucic. Kjo deklarat e ti kanë gjellur dyshime se mund të ketë edhe një referendum për këtë qështje. Si pas presidentit Serb, as një shteti përëndimit nuk beson se Kosova është e pavarur. Opinion një Washingtonit, pavarësisht se kush është në pushtet, nuk do të ndryshoj. Me gjithë se, mardhënje ishte disi e ndryshme gjithë administratës së Donald Trump, tha Vucic. Kosova dhe Serbia në nënshkruan më 4 shtator në Washington dy dokumente për normalizimin e mardhënjeve ekonomike, në prani të presidentit të shteteve të bashkuara Donald Trump. Ndërka që në marsin e vitit të ardhëshëm, shënojnë 10 vjetë që nga nisje e delogu të ndërmjetësuar nga bashkimi e Evropian mes dy vendeve. Ky dialog fillimisht nisi për çështje teknike për të zhvilluar më pas në një dialog të nivelit të lartë politik. Bashkimi Evropian synon një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e plotë raporteve ndërmjet dy vendeve. Kosova insiston se në këtë dokument duhet të përfshihet edhe njëjoja e ndërsjellë, ndërsa Serbia e kundërshton këtë.